Kuadër të serisë së rrëfimeve Derë e Hapur, ne kemi intervistuar zonjën Shefkie Mozaci. Zonja Mozaci na tregon se si burrin e saj e kishin vrarë forcat paramilitare dhe ushtarake serbe me datën 2 maj 1999. Në momentin e vrasjes së bashkëshortit të saj, ajo ishte së bashku me bashkëshortin, vjehrrën, katër fëmijët e saj dhe dy fëmijë të tjerë të kunatës së saj. Burrin e kishin zbritur nga traktori, ja kishin marrë gjitha parat që i kishte me vete dhe me pas e kishin vrarë. Edhe ja morën paret pej kulete, e veç e shtyn aty në stëm t'udhës, edhe i ranë për përmas edhe dekun, pa bo as ëf as ef as hiç, dekun e lanë. Ajo tregon se ka qëndruar për orë të tëra pranë trupit të burrit të saj dhe trupave të tjerë në masakrën e Studimes që kishte ndodhur pra me 2 maj 1999 dhe në mëngjes ishte dashur të largohej së bashku me fëmijët dhe familjarët e tjerë. Tanë natën kufumat qaty, do metën veç të plagost, e britshin. A kish kush me jap ndihmë jo? Po jo dhajshin dikush kush mojke, po kush me jo dhanë që s'moj shumë. Dikur para sa bo edhe qaj që... Me krejt fëmijën e ju? Me krejt fëmijën, unë tanë natën qaty kum nejtë. Që shumë tregove ma herët, fëmija ma i madh, 8 vjet. 8 vjet, ma i vogli 1 vjet. Më pas, qytetarët tjerë të Vushtrrisë që kishin arritur në vend ngjarje pas largimit të forcave serbe, kishin varrosur të 116 viktimat në masakrën e Studimes. Kur ishte kthyer zonja Mozaci në vendlindjen e saj, pas përfundimit të luftës, ajo nuk kishte gjetur varrin e burrit të saj. Edhe pse është një dëshmitar nga Vushtrria, i cili ja kishte sjellur kuletën e burrit të saj me gjithë dokumentacion, duke i treguar se atë e kishin varrosur në varrezat e masakrës së Studimes. Mirëpo si duket, varri i tij është ngatërruar me dikë tjetër. Ajo kërkon nga institucionet qendrore dhe lokale që të bëjnë zhvarrosjen e trupave të pajetë që gjenden në varrezat e masakrës së Studimes, pasi që është e bindur se njëri nga të varrosurit, pra të vrarët në masakrën e Studimes, që është varrosur aty, është ngatërruar emri me burrin e saj dhe ai gjendet në ato varreza. Qysh e ka emrin ky personi që thotë që ka varros? Hiç s'di qysh e ka emnin se po ja harroj emnin qysh e ka veç. Do me thonë, ai një qytetar ju tregon se burrin tuj e kanë varros varreza Studimes. Po. Ma ande ju mas lufte nuk pja gjeni vorrin, s'po mundi me. Edhe ato dokumentat që ja kom lanë në xhep, ato e letërnjoftim me leje, krejt i ka pas atë, ato mu kanë kthyje, me ato me marrë serbët, po. Ato s'ta kishin, s'ti kishin kthy dokumentat hiç? Zonja Shefkije me plot dhimbje tregon për vështirësitë e pas luftës, por edhe me krenari se si rriti fëmijët e saj të cilët tashmë e kanë gjetur veten dhe punojnë duke i ndihmuar asaj dhe gjithë familjes. 62 evra i kena marrë prej shteti, fillim, 62 evra. Katër fëmijë mi rrit. Katër fëmijë me 62 evra mi rrit. Zonja Shefkije, a po na tregon për bashkëshortin tuaj, Salih Mozaci, qysh ka qenë momenti që e kanë vra forcat serbe dhe për trupin e tij të pajetë që nuk po gjindet prej 2 majit vitit 1999. Qysh u konë puna e qatij momentit kritik? Na kena qenë në Kurillovë atje, edhe henën atje, serbët henën atje në Bajgor, edhe po. na kanë pru kënejt na kanë studime. Studime, në Sllakovc një here, kena bujt aty një natë, Taj pej Sllakovce jena zhdjerg atë natë me 2 maj, jena ra në Studime. Studime atë tani i kanë vrajë. E kanë morë, e kanë zhdry pej traktori, unë jum konë me fëmije, me vjehrr aty në traktor, ato e zhdrypen edhe i ranë, por përmas veç e shtytën, i thanë, ja murën poret, pat pore. Mas pore poret? Po, ja murën poret, pej ja murën. A, edhe, i thanë për pore se lëshojnë, a, që Po, ata serbisht folshin, unë s'i po. kuptojsha veç në bosë që i pajsha me sy, që, a din, unë në traktor ulun, ato e zhdrypen, edhe veç në rrugë aty. Po, fëmija, po të vogël edhe u konë, nisi pak më të rruë, fëmija s'e kanë vrejt, se s'deshin fëmija që po bohet, as vjehrri s'e ka kuptue. E që në sytë, a din to, kursi, a din to non stop të i përcjell, që po bohet, edhe ja qelen derën, se e qelen derën që e zhdrypen e dita mirë që, që po dojnë me bo. Edhe ja murën poret, pej kulete, e veç e shtyn aty në stëm t'udhës, edhe i ranë për për masë, edhe dekun, pa bo as ëf, as ef, as hiq, dekun e lanë. Edhe unë bërtita tani ai vjerri, jo, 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 tash o po bo ve vrajten, E pash me sy, edhe tani erdhen serbët hala dhe tjerë, serbisht s'di qa na thëshin se s'i kuptojsha unë. Po me 2 maj kur e ku masakra e, po, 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 në Studime. Po, po, janë vra, ato janë të vram 102, aso janë ato të vram, ato që janë të vram në Studime, ren, i kanë vra qashtu. Edhe këta vllavnë e Idrizit e djallin e Kunoce, plot ato vrajten tani. Po në qaty në traktor teme që isha me burrë, aty e pash kur e shtrëpen, kur e vrajten, edhe erdhen edhe do, folën diçka serbisht, thash mi tranu të fëmin, një shqip i tha, hajde tha ec, tha se gjynah, gjynah, ec tha, edhe ecën shkun, taj masi kapërcyn ata, zhdrypëm, me në vjerrin e zhdrypëm se ke smut. Nimun dikush aty do se kish aty shqiptar e zhdrypëm poshtë e dolëm një farë livadhi aty u kon stëm t'Rekës dulëm qaty tan natën kufumat qaty do metën veç të plagost e britshin. A kish kush me jap ndihmë ju? Po ju dhejshin dikush kush mojke po kush me ju dhanë që s'moj shumë dikur para sa bo edhe qaj që me, me, me krejt fëmin e ju Me krejt fëmijën, unë tanë natën që aty kum nejtë. Që shumë tregove ma herët, fëmija ma i madh, 8 vjetë. 8 vjetë, ma i vogli një vjetë. Ma i vogli një vjetë, të mitë, fëmija. Katër fëmijë, jo. Edhe dy i kisha të kunatës, ato ata pak ma të mëdhej jenë konë. Qashtu ka 10 vjetë, 11 vjetë. E, ata, ku, e, ku shkut atë natë, ne? Atë natë që aty kena nejtë në stëm të Rekës, që aty në Studime, tanë natën që aty... E kur jeni, kur jeni largu tani për Në sabat, ai në mëngjes, jena çu në 8 ora, jena nisë te poshtë, e Rekës, e te poshtë, e u zatetu me polic, edhe na, na drejtun ata taj ku me shku, se na s'dishëm taj ku as ku po shkojmë, se s'dishëm ku jenë shku ata, na këshëm që jenë shku ajo kolona për para atje, nuk dishëm ku jenë shku ata. Ata i kishin pa pru kanë kooperativë. Krejt që aty edhe ka dojnë minis ishin kanë. Minis i kishin marrë burrat, i kishin çu në Smërkënicë, në burg. S'ishin met as shofera tani. Një, aty jëni një qaq mirë s'de kemi grabili, e hypim i grau traktorit edhe i nisëm për atje, për Shqipni. Unë për pak i nxonë aty, shkum, kur na çunë aty në kooperativë, veç pak kena nejtë me thonë, as gjysë ore s'kena nejtë, na ka nisë për Shqipni. Po unë i kom pas opçinën atje në Lusht, te dajt e mi. Po. Jenë konë atje, vllaznia, nona, ka nejtë ata se në Pontinë atje. Lusht Mitrovicës? Po, në Lusht, aty Mishi Pol, aty po. në Lusht, e disha që janë ata aty. Edhe tash e pej, thash unë po zhdrypi, që të, thash s'po vi atje kunatës. Ajo, jo, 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 hajde me neve, hajde me neve. Thash, jo, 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 unë du me zhdryp, thash që të te nana, te vllaznia, thash, mo nuk shkoj kërkun. A po ku me thmi, thash, o, të të mysin edhe mu edhe thmin edhe ngosh s'po jam mo. Thash, s'po shkoj kërkun. Edhe kom këcy pej traktori, ai dhamri jam me të edhe djallin, Ai tani edhe a din pej mërzie pej tha ani. Edhe zhdrypa, ai veç i pajsha një vek qështu me tesha, atje se kogja larg, kështu jena kon e si në stëm atje jenë kon, edhe e posh dikon që eci a burrit, sa s'u kon sigurt a janë edhe ata aty? A janë hala? A janë hala aty, a jo, se s'dishëm telefon atëherë s'ka pos. Se një, një javë përpara ishin kthy që i kishin nisë në kolonë edhe ata për Shqipni. Po fati ju ka prish kerri, edhe jenë kthy pej Gjakove, jenë kthy apet jenë ardhë, e jenë ardhë, s'kanë mujtë me mrri me dalë anej në Shqipni, jenë ardhë apet ka. Tani i takuve familjen. E, tani i takuve, unë aty, kur zbrita unë aty, pej traktori, një daj jem i shkon aty për skejt, aty të asfaltit e ka pas shpinë, edhe i ka pa për taraba, ase kur më ka pa mue me thmi, edhe ka ngoj, mi ka kop thmi, mi ka tubue, edhe i ka shti kështu lugut të poshtë. E o kanë atë kanale. Sa të rrezik rruga kanë mujtë me kapërcy serbë. Rrezik se serbët me, me, me na myt atë. Edhe veç i ka kop doja dhe heq a pa më veta, ku e ki burrin a heq. Dikur kur ram poshtë, ka të kanali mos u dëk, tani atje asfalli. Thashë doj ma kanë myt burrin. Tha, jo, jo, u ikë dika molet, a. Thash, po jo, doj se para syve ma kanë mytë burrin. O, po, zoti, që atëherë, a den, u bendaj që, a den, se njëherë me neke që veç, ju mikun e me fëmi, por na ka nisa nena, a ju ikë dika molet. Thash, jo, kur shkova atje, dul, na, na dulën vllaznia krejt aty. Unë panën e me shami të bardhë, se edhe i ngjitëm shamijat, se, se a den, si lloj kishe mu dorëzue, me i ngjitshin aty shamija. Edhe kom nejt taj mo dej u kry lufta, unë e që aty kom nejt. E, kur u kry lufta, a ju kontaktoi dikush për, për burrin tuj që, që ka ndrru jetë pej, pej shteti ose pej A ju ka kontaktu najkush, qysh e kërkut? Se na, na keni spjegu ma herët dhe na për që na, për shkak se ju mandej nuk e keni gjetë, ma nuk e dini për kufumin e ju. Po, tani kë, kur na u te ka lajmërue në Kryq të Kuq, mm -hmm. e taj, atë në Kryq i Kuq, tani e ka, atë e ka... Shumica, e ka... shumica e, e njerëzve të vro masakrën e Studimes i kanë vorret ma, e, në varrezat e Studimes, te memoriali. Pse burri ju Nuk ka varr aty a? E, nuk e di dhe tash te, unë që aty tash e këna lanë na, që aty pa varrës, bile kur u nisëm na, kur u nisëm në mëngjes, në tetë sahati, djali kojti që ky i madhi, kojti, kojti, tha, po ja marr letërnjoftimin e kuletën, e kish në xhep këto. Thash, jo, djali jem, se në bazë që tyne dokumenta, thash, e desha unë që do të, a den, me morë emën atë, me morë me ditë kush ë. Thash, jo, djali jem, thash se kush të varrës, e desha që kush të varrës, atë dokumentat i morin edhe jav kthejnë familjarëve. Edhe na i kanë kthy aty. Ja kanë kthy, se u konë një djali kunatës. E, po dihet e ka varrus najkush, a qysh u konë puna të në mësa? Po, po, e kanë varrus aty. Ai djali kunatës kur u shkue, se në konë, këta është që kyja, na i zatetëm atje, gati të dola nina Dumnicës, janë dolë në Dumnica nina, po tani kur janë orë taj në mëngjes, mi a den me këqyrë qa u bo, qa i kanë morë mi varrus, tha, ja kishin pa nista mi varrus, këto tha e kishin pa varrus, burrin tem. E vllon e, e tina haloja. Po që ky i Studimes, që ky vlloi i Bahris, ky tha, une me dorë tem, këtë gjithë ka thonë, une vetë me dorë tem e kum varrus. Mm -hmm. Qysh e ka emnin ky personi që, që tha që ka varrus Hiç s'di qysh e ka emnin se po ja harroj emnin qysh e ka veç. Do me thonë, ai një qytetar ju tregon se burrin tuj e kanë varrus varreza Studimes. Po. Mandej ju mas lufte nuk pja gjeni vorrin, s'po mundi me... me Edhe atë dokumentat që ja kom lanë në xhep, atë letërnjoftim me leje, krejt i ka pas atë, atë mu kanë kthyje, me ato me morë sërbt, po. a, atë s'ta kishin, s'ti kishin kthy dokumentat hiq? Atë shqiptarët i kanë kthyje, dokumentat ata që i kanë varrës. E qa po thot shteti, a ju kanë morë, a ju kanë morë analizat e ADN-së? Je, në orë i kanë morë analizat, ju më konë bilin, atje në pënë tin, ju më konë një dorë sëm, ai djali, nashta të kemin e kenë gjyftit, atë të ma holstën. Po, po. U martojke ai djali dhe ju më shku në ndarsëm me fëmi, edhe janë ardhë atje, e bile djali kojke, kojke, se u tut ke, a den, s'di ke qa, e marrke ai me të mirë, i theke, hajtë se që, që, kur që s'po të bojna, ki me shku ndarsëm, je orë të dojtë, ndarsëm, e morën me të mirë, ne kanë morë gjokun e krejt, ka, ata po thujnë që krejt i kena aty, a den? Analizat. A, analizat i kena krejt, se po na i kanë morë. Po vorri s'pi s'po identifikohen. Vorrin s'kanë, asi hiç, s'kanë, Ai ai ka ai kanë kontrollu gjitha varrezat në Studime për mi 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 ja bo ADN gjithë të varrosurve. Po si kanë këqyrë këta të shteti jënë, si kanë këqyrë hiç. Si kanë këqyrë hiç. A keni bo kërkesë në Kanë bo kërkesë, po qysh s'kum boe, sa ku mujtë. Sa ku mujtë, po do po, po thojnë s'po na lojnë, familjarët, po thojnë jo, qa mi allakot. A, a, ko, a ko varreza aty që nuk kanë emën Tash më duket jo, jo. mos gabofsha nuk ka tash. Se i kanë gjetë zera ta që jenë ka unë aden. Veç gjitha vorret nuk i kanë hallakot? Jo. Shteti jo, s'i ka hallakota, mm. s'i ka këqyra. Se mundet me kona i gabim, kur i mbaru. A ka të gabim se të pështellta janë krejt, atë se këta të, të jashtit që i kanë hallakot një herë, i kanë mm. hallakot, po s'i kanë lanë, kur konë mua vyt atë, mua vyt. Edhe që aty i kanë pështjellë krejt, se që aty me jau morë ADN-në, ja se që aty e gjojnë, se ai që aty është i varrës. Mhm. Domethonë ju besoni që ai është i varros në varreza Studimes, po nuk e dini varri i tij. Vorrin, s'ja dim emnin, s'e ka kurrë vorri, s'e ka emnin, s'ka emën hiq. E kur shkoni, kur shkoni me 2 maj, me bo homazhe, i bëni veç te pllaka për kujtim. Veç te pllaka, që atë veç i ngujmë, që po folin këta, vinë që atë folin. Edhe mas të nesrit mos mirret kërkush me... Kërkush hiq mu, kërkush hiq. A ju ka nimu mas lufte dikush? Qeveria? Për me shteti, qeveria, komuna me me gjallë si familje, për shkak? Shteti sen, sen veç që të penzi që e morëm, se sen. Sen që të joshtit, ma kanë maru që të shpi të vogël. Mhm. Jenë ardhë, kur jenë ardhë, jam konë në qatë shpinë ma të pare, se këto e kanë maru masanina, tani kunoti, për qaja me para, që atë jena konkret të jetu bashkë. Në cilin vit e kanë maru këto? Këto me herë mas lufte. Me herë mas lufte. Mas lufte, aktede. Aktede. Aktede, ardhë mas pare, një herë ma prënë dhe material, tha më ta bo meremet atje kotin e pështër, se jena konë domas. Thash ju, thash se këta ku ne, thash mu shpinë ma kanë pague. Thash burri ka pos poret, burrin ma kanë vra, ja kanë morë poret, thash unë mo nuk kam mundësi thash me maru shpi. Aty thash janë edhe tre vllazni tjerë. A ki, a ki naj, naj shej, naj dokument burrit përveç fotografisë? Diçka tjetër naj kujtim prej tina? Sen, sen, që aty të thash që i kom pos, që aty, kulet, edhe ma kanë... Kulet dokumenta ke pos? Krejt dokumenta e kom pos lejen e kerrit e ka pos, letër njoftim, pasoshin, krejt i kom pos aty në çantë, në kulet, edhe ka hijen në treg aty, shkova fëmijëve diçka... Mas lufte, në treg? Mas lufte, mas lufte, hina, me herë, s'u konë shumë mas lufte, hina në treg aty me ju ble fëmijëve diçka tesha. Edhe unë pe porositi aty teshat pi qet aty, kur i qet, e nxirri, pe nxirri çantën, pe qeli çantën, kur e shti dorën sa kuleta, u qyqe ku met kuleta qëto e pata në çantë, kur e kthej çantën knena e preme. Ma kish prej dikush, aty edhe i shkon gjithonë që ke një farë gruja aty në derë aty tregut. Edhe unë i nxirra do pore tima diçka, ja, ja dhash asaj gruje me një thmi të vogël i shkon, edhe ja dhash do tima diçka që aty, edhe tash të më ka përcjell dikush, edhe ma ka qky kuletën, mi ka mërë poret, kjo fotografi që edhe veç që kjo fotografi, edhe qa me bo, veç mos se la ty, ja thash, ai tha, jo i mutër, tha, s'ki qa me bo, tha, hajt, lejt isha, tha, së gojle, tha, po, po më dhimesh që të ndodhi kjo, ja, qa me bo, e shkoj drejt në polici. E lajmëroj rastin, ta a den tha isha dokumenta, tha dokumentat krejt i nreq, tha sho të mija thash i nreq i pe di se unë jam gjallë e i nxjerr krejt i nxjerr. Thash po të burrit mo aty mo s'kam ku mi marr. Thash i kum pas krejt aty. Tha po po më dhimen dhe paske rastin qysh e paske, tha e poret, i kisha dikun 100 euro. Ase morka jenë konë atëhere, jenë konë morka, kur u konë ai kunati bile i joshtit këtu, tha hajt se poret së gole, tha se ti dha unë, tha për pore, thash po më hupen, thash dokumentat krejt të burrit, thash dhe së met sen mo, krejt të më hupen. Mi murën edhe mos më ka met sen. A u konë vështirë mi rrit fëmin mas lufte? Po vështirë, vallahi, veç me nihmen e, e vllaznive, të kunetve, Kom pas një kunat jashtë, nëse është jashtë, me nihmen e tine me edhe do shoqata mos me jav hup tashti, do shoqata të arabëve, edhe aty na kanë dhonë krahin shumë, se shteti 62 evra i kena marrë prej shteti, fillim, 62 evra. Katër fëmi mi rrit me 62. Katër fëmi me 62 evra mi rrit. Edhe tani na dhanë lyp që prushin pe joshtin, ma dhanë një lyp, tash u dashke mi ja ble ushqimin lyps, që ato 62 evra, si që marsha, u, da, u dashke me ble ushqim, mi ble tagji, lyps, taj me që ato me lmos që shetsha, me që ato me ble harqe mi rrit fëmin. Hajt, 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 2008-ën, na i rritën kishe pak, na i bënë 130 evra. Po kurgjë s'mjaftojshin, aty sa herë u rritshin, aty aty çmimet u rritshin, se fëmija, po. fëmija u rritshin, as më ishe mi shkollue, as mi çu n'fakultet, as se që u rritën fëmija, djali i dytë, dytë, i madhi i dyti. Pe në shkollë, shkojshin në shkollë të mesme, pe shkollës të mesme, shkojshin punojshin. Që babtore shkojke punojke. Deri në 12 natës punojke. Cent më cent mi proke mue, djali. Tash, tash janë rritë, punojnë, punojnë krejt privat. Krejt, njëni, ky i vogli punon qëtu në Berto, i dyti punon në Bini, ky i madhi qështu në ndërtimtari, krejt privat punojnë. Me sa kuptova në ma herët prej bisedës, se Shefkije, e tha që kërkesa juve, do me thonë edhe bisedës para se me ja nisë xhirimi, thanë kërkesa juve është me bo edhe një kontrol gjithë varrosurve, varrezat e studime, se ju besoni që po. Mesin e të varrosur është e burri juj, po ju ngatru emrat. Qatë, qatë, po. Na unë e kam lutje, lutje kam, pej qeverie, pej tonve, veç vërrin me ja gjetë. Se tashti mo na djeltë janë rritë, po punojnë, po mo unë s'kam, me prit mo pej shtetit po, po. diçka. Se janë rritë fëmija tashti, Se na ka nimu tash dërën zemër se edhe katuni edhe krejt edhe a me vitra me tëna ndihmat na, na i kanë na kanë nimue. Po tash janë rrit, tash s'janë myftioqa dhe me ju nimue, se tash po punojnë. Që këto shpinë mo ja kum lënë djalit madh, këto e ka, na ka nimu edhe kunati, edhe djeltë që po punojnë. Tjetri tash i dyti e ka ble edhe një banesë, tash veç vetë që punojnë. S'kam tash me thonë diçka po pres pe, pe shteti, unë qatë penzi e marr qato, qatë penzi edhe aja 200 evra, sens, as mu s'më del aja. Tashme në këtë 2 maj, a dëni me jau bo dhe herë kërkesën të pranishme kur po vinë ato me mojtë fjalime, po, edhe jo, me ecë me xhipa të në Ja, ja, ata fjallët dhojnë atë, fjallë, fjallë, fëllin e fëllin e fëllin, po taj, apo nreqin mo, a ja fshe sytë mo, mos nreqin punë sen, sen s'nreqin punë. Kur që 26 vjetë bohet, si vjetë me 2 maj bohen, Hajde që ata në Serbi s'po din, s'po s'pi gjojnë, s'pi kallzojnë Serbia ku janë, edhe, edhe pi gjojnë, do pi gjojnë. A kë qatë në studime edhe, edhe pa u gjetë që 26 vjetë, na pa e ditë mu afru te vërri, kur veç, a vjetë për vjetë shkujna. Se qatë u vro, qatë jena kanë qatë natë. Dëshmitori është që varros ata. Dëshmitori është hala gjallë, hala gjallë është. Dhe është që je falemnderit, jo fa... Shtirë, por neve tybe boll, a din edhe më dhimen ma shumë tash edhe fëmija më dhimen. Se sa janë kanë vagel s'kanë ditë. E kisha veç një brengë, unë e kisha që ase, po tash fëmija janë rritë, kur po shkojnë veç, po shkojnë që aty e pingojnë ata të fëllë që aty, a i beli ka një herë thëmë, a din, se po më shkojnë nerva, s'po muj as mi ngue të fëllë, e të, të dhonë fjallë, e sen s'po nreqin, Po, s'po ki qare apet pa shkue. Se masi u vro qatë, jena konë qatë natë, qatë kiamet, po do të me shku apet. Qa me bo? Ishallah, Zoti ja lehtëson dhimbjen e gjindet sa ma shpejt. Ishallah, valla veç edhe vorri i, i ka këput ymyti krejt që tash, se u bo shumë, që 26 vjetë.